Në zgjedhjet lokale të 22 tetorit, kandidatë nga partitë ndryshme politike janë në garë për asamble komunale dhe synimi edhe për këtë pozit është po aq interesant sa për të parin e qytetit. Kjo nga që subjektet politike kanë sill emra të rinj në listat e tyre të përzgjedhur edhe nga nëndegët e strukturat të tjera, duke vendosur kështu profilet të ndryshme e me theks të veçant, kandidatët e moshave të reja, student apo të sapo diplomuar. Më e reja nga mosha në kandidaturën e lëvizjes vetëvendosje Dega në Gjilan është Festa Shabani. Ajo thekson se me pjesëmarrjen e saj në asamble komunale do të përfaqësohen të gjithë qytetarët e komunës së Gjilanit, nga që problemet janë pothuajse të njëjta, por do i ketë në fokus të rinjt. Si e ri normalisht çështjet që i brengosin rinin, për shembull në qytetin tonë kemi universitete që ofrojnë programe ndryshme, mirë po çka pas diplomimet, kemi shumë të më thonë që vjojnë studimet, mirë po prapa studimeve nuk kanë ndonjë perspektivë, qoftë për vend punës, apo edhe për aktivitete kulturore të ndryshme rinore. Po njashtu unë do të fokusohem edhe në çështjen e arsimit, gjë që është edhe me profesionin tim, po besoj që mund t'jap kontributin përgjithsi. Gjitha problemet që i hasim në komunën tonë, në aprikin, i kemi problemet e njajta, si kur të riu, si kur i moshuar, ose si kur femna, si femën. Ndërsa për herë të parë në garë, më i riu në mosh, por jo për nga rëndësia në listën e LDK-s, është Gentrit Murseli, i cili pas përfaqësimeve të të rinjëve në organizata e parlamentin studentor, synon që tjetë zëri tyre edhe në rrugë institucionale. Jo mundu me i përfacu dhe njësesh gjithmonë, kështu që si përfacu si student dhe akoma rritë qëllimit tem personal, kështu edhe të përgjithshëm. Ndërsa si kandidat potencial qëllimin edhe motivimin kryesor e kam pas të rritë, edhe po besoj që objektivi em kryesor, parsor, është që të rinit me pas, të rritë me pas në përgjithsin e zot vetën në kuvendin komunal. Që me pas dikoj që iniciativat, ide, qëllimet edhe problemet që ata i kanë gjithë ditë me i trajtu në rrugë institucionale. I bëj thirrje gjithë votuesve potencial, gjitha subjekteve politike që të votojnë për ata të rinj cilat janë në listat e tyre, sepse do të me sjellë një frymë të re dhe na duhen vetëm të rinj me mentalitet të ri për me udhëheq. Edhe slogani im personal brenda LDK-s është parti e vjetër, mentalitet i ri. Ndërsa Eleta Osmani nga Partia Demokratike e Kosovës, Dega në Gjilan, e cila ka të përfunduar studimet në shkencat politike, është në garë për një ulse të kuvendit komunal dhe si pasaj, politika kosovare ka nevoj për kuadro të rejat të cilat do japin gjallëria saj. Duke pas parasysh faktin se politika në Kosovë është vjetruar, jo në kuptimin fizik, por në kuptimin e sjelljes, karakterit, raportit njerëzor, qeverisës dhe menaxhimit të shtetit duhet të vinë gjenerata të reja dhe unë e shoh veten në mesin e tyre. E para do të ishte të ndryshohet raporti shtet-rini, ku shteti duhet të ketë më shumë fokus mbi rinin, arsimi të mos krijoj vetëm mos ofroj vetëm dije të ngushtë për rinin dhe rinia të jetë në raport me trendet e reja shoqërore në Kosovë, Evropë dhe botë. Kurse Arlind Vokshi, kandidat nga Alianca për Ardhmërinë e Kosovës, tha se me pjesëmarrjen e të rinjëve në kuvend komunal, zëri i tyre do të jetë më i zëshëm, këmbgulës e dinjitos. Vendosa të dalë kandidat për arsye që mungon përfaqësimi i të rinjëve në komunën tonë, edhe po është arsyeshme që të rinjtë e Gjilanit me përfaqësu dinjitisht në çdo aspekt. I kemi diskutuar disa prej planeve dhe prioritetet të ti gjatë mandatit 4 vjeqar, edhe këm kërku për kretari dy gjëra që mu me përkupojnë në komunën tonë, ato jonë një shkollë, me hapë një shkollë profesional në komunën tonë. Kjo është një prioritet që jam më zësën gjdo të rijut që përmëndon shkollën e mesme të gjej vetën dhe të merë një pakë. Në pothuajse të gjitha subjektet politike ka freski në listat e tyre për këshilltar komunal, gjersa ato për kryetar të Gjilanit vazhdojnë të besohen kandidatëve me më tepër përvojë. Vlen të theksohet se përveç të rinjëve, përparime të kënaqme në kandidaturën e subjekteve politike për asamble komunale në këto zgjedhje patën edhe gratë, por jo edhe për të udhëhequr me qytetin. E sa nga to do të arrin të grumbullojnë votat e mjaftueshme për qenë pjesë e asamblejës komunale mbetet të shihet. Në anën tjetër, përfaqësimi i barabartë i gruas në politikë konsiderohet të jetë shumë i rëndësishëm, duke u bazuar në faktin se gratë përbëjnë rreth 50% të popullsisë në Kosovë.
Megjithatë, kuota gjinore vazhdon të jetë instrument afirmativ për pjesëmarrjen e grave në jetën politike dhe përfshirja e grave në ekzekutiv lë shumë për të dëshiruar.